A jena gati? Ali Bekim, a jena gati? Regjia, apo fillojmë podcastin inshallah. Hajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Shikues të nderuar, selam aleikum. Vazhdojmë me podcastin Merr Frim. Misafirë kemi Hoxhën e nderuar Ali Ashani. Mirë se erdhe Hoxhë. Mirë se jete. Vallahi shpëlef. Podcastin e kaluam me juve e patëm një dështim në zërim. Ato që e din Hoxhën Ali, s'po dëgjohet mirë, vizon kishmi gabuar aty diçka. Mirë, alhamdulillah, edhe pse dështoi zërimi, ishte podcast i suksesshëm. Alhamdulillah. Ndodhin, punojmë. Po shpresojmë që në të ardhmen nuk do të ndodhin kësi gabime teknike. Hoxha Ali, me juve inshallah, bismillah, e lusim Allahun që të fillojmë edhe ta përfundojmë një serial që e kam planifikuar me juve. Ngjarje historike. Unë i kam merak ngjarjet historike në përgjithësi, po sidomos ato islame. Është një temë që duam të diskutojmë me juve, vrasja e Uthmanit radhiyallahu anhu, që ka ndodhur në historinë islame, domethënë sahabi i njohur, halife i tretë, ai katërt cilish? I treti, Uthman ibn Affan. Përndryshe xhamia e Laxhës teme e ka emrin Uthman ibn Affan para 10 viteve u ka ndërzuar. Edhe dështa me diskutu për këtë sahabi, si ndodhi deri te vrasja, po pikë pari të flasim kush ka qenë Uthman ibn Affan. Allah ju shpërlet. Bismillah. Uthman ibn Affan është një nga 10 përgëzuarit me xhennet. I përgëzuar me xhennet. Po. Dhe kjo kur themi ne 10 përgëzuar me xhennet, unë dhe ti nuk japim xhennet. E kupton? Është Allahu ai i cili ndan xhennetin për robërit e tij dhe fut me drejtsinë e tij zjarr, këtë doj Allahu na rujt pi zjarr. Në shumë tekste, në shumë hadithet pejgamberit Allahut alayhi sallam është përmend që Uthman ibn Affani do të përfundojë në xhennet. Një prej tyre, një ditë për ditëve pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte mbi kodrën e Uhudit. Edhe Uhudi u drith sikur tërmet. U drith Uhudi edhe i ra pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam me këmbën e tij të ndershme dhe i tha uthbut Uhud, stabilizohu Uhud, për shkak se për mbi teje ka një pejgamber, ka një të sinqert. Kush është i sinqerti? Abu Bekri. Dhe ka 2 shahida. E shahidat ishin Omeri edhe Uthmani radhiyallahu ta'ala anhuma. Kështu që në këtë hadith pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam e cilëson Uthman ibn Affanin si shahid, që do të thonë menjëherë Uthmani kupton që përfundimi në këtë dynja nuk është përfundim i zakonshëm. Është diçka e cila duhet të ndodh ose mbetej të vritet ose por me shtyrjen mosh, Uthmani e kupton që prezenca e tij na për betejë gati se bote e pamundshme. Sidoqoftë, në hadith tjetër, një ditë prej ditëve Ebu Musa el-Ash'ari, dhe Ebu Musa është me prejardhje nga Jemeni. Mirë po, el-Ash'ariyin, fisi Ebu Musës, një pjesë e tyre kanë ardhur dhe kanë banuar në Medinë. Ebu Musa një ditë prej ditëve po i lyp leje pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam të bëhet truproja e tij. Ja Rasulullah, unë t'jem ai i cili po të mbroj sot. Ose unë t'jem ai i cili po kujdeset sot për ty, ku të shkon unë jam me ty. Thot tamam, hajde. E shkojmë me një kopsht. Ebu Musa rrin në krye të kopshtit të dera e kopshtit. E njëri prej sahabeve po lyp leje. E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam thot, thuaj atij i cili vjen, që le të futet, le të hyjë, domethënë jep izën, edhe thuaj se është banor i xhennetit. Përgëzoje me xhennet. Allahu akbar. Thot fa idha bi Abi Bekrin, kur e pash thot ishte Abu Bekri. Kushtjet. Po pas thot, hini dyti, thot jepi izën dhe përgëzoje me xhennet. Edhe tjetri. Kush është tjetri? Shoku i Abu Bekrit, Omeri. E përgëzon me xhennet. Po thot për streti herë dikush lypi leje pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam tha thuj, përgëzoje me xhennet dhe u ndal. Jo, thot jepi izën, përgëzoje me xhennet dhe u ndal. Sikur Ebu Musa çuditet, pse ky është pak më ndryshe se këto tjerë. Tha përgëzoje me xhennet dhe ose me shahidlëk, por për gjatë një sprove, që do me thonë vdekja e tij ka me ardh pas një belaje. Kështu që Uthman ibn Affan nuk është njeri i rëndop në historinë islame. Nëse jemi tu fol për personat, Abdullah ibn Mesudi e ka një thënie madhështore. Kjo thënie jep rezimen e pozitës sahabëve, të cilët duhet ata ta kenë tek ne. Thot Abdullah ibn Mesudi, Allahu xhelle xhelalu krijoi njerëzit, kit.
Dhe në mesin e njerëzve zgjodhi zemrat më të pastra. Cilat janë ato zemra? Pejgambert. Nuk ka njeri jashtë pejgamberve i cili ka zemrën më të mirë se një pejgamber. Edhe pse ne nuk i ndajmë në esencë, nuk bëjmë ndarje mes pejgamberëve. Megjithatë Allahu dikujt prej pejgamberëve i ka dhënë një pozitë, të cilën ne e pranojmë si pozitë prej Allahut, sikurse pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam ose si Ibrahimi. E thot Allahu zgjodhi zemrat më të pastra zemrat e pejgamberëve. Më pas thot Allahu shikoi në gjithë krijesat dhe gjeti zemrat më të pastra zemrat e shokëve të pejgamberit Allahu. Do me thonë Muhamedit alayhi salatu wasallam. Kështu që shoqëria e tij, ata cilët do ta rrethakojnë pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam, do të qëndrojnë me atë, do ta ndihmojnë, do të jenë përreth tij, janë njerëzit të zgjedhur, janë kaimaku i gjithë njerëzve, nga Ademi alayhis salam deri në ditën e gjykimit. Në mes këtij kaimakut, prej kaimakut janë 10 përgëzuarit me xhennet. Ebu Bekri, Omeri, Uthmani. Uthman ibn Affani, ajo që tregon pozitën e atij tek ne është se është i vetmi njeri në historinë e njerëzimit. Edhe kjo s'ka me ndodh asnjëherë më, i cili është martu me 2 vajza të një pejgamberi. Për atë i thon Uthmanit dhun nurein. Uthman, kur i themi në Ebu Bekrit, themi Ebu Bekr as-Siddiq, Ebu Bekri i sinqerti, Ebu Bekri i vërteti. Omerit i themi Umar el-Faruq. El-Faruq është ai i cili e ndan të vërtetën nga e kota. Po Uthmani si i themi? Thon Uthman dhun nurein. Osmani me 2 drita. Do të thonë se ky i kishte di vajzat e dashurat pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, Ruqayyen edhe Kulthumin. E jeta e tij, e gjithë jeta e tij, private, bashkëshortore, familjare, miqësore, miq të ka pejgamberin Allahu alaihi salatu wasallam. Do të thonë vjer, babgjishka i thonte ne, e ka dërguarin Allahu alaihi salatu wasallam. Kështu që gjithë jeta e tij sillet rreth kujt? Rreth pejgamberit Allahu alaihi salatu wasallam. Bile kur lexojmë për Uthmanin, ne lexojmë që Uthmani ka pat një lloj impakti në jetën ekonomike të besimtarëve dhe në jetën ushtarake të besimtarëve. Ka qenë i pasur apo? Uthmani është prej ne kur e përmendim pisave të pasur, neve na shkon ndërmjet Abdulrahman ibn Aufi, Ebu Bekri, apo këto janë milionerët e sahabëve. Uthmani është një prej tyre. Uthmani është një prej tyre. Bile është një ushtri në literaturën islame që u Jaysh al-Usra, ushtria e vështirësisë. Kjo është ushtria e betejës së Tebukit. Beteja e Tebukit është në fund të jetës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, megjithatë rrethanat kush e dim pak kanë ndodhur në rrethana pak vështirësi Medinja ka qenë, edhe është dash dilet kundër kujt? Kundër perandorisë më të madhe asaj kohe, ajo është perandoria bizantine. Kështu që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përgatitur, po s'ka. Mundësit janë qaq. Resurset janë shterë. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dalë dhe ka thonë kush e ndihmon këtë ushtri unë e përgëzoj me këtë derisa ka ardhur Uthman ibn Affani radhiyallahu ta'ala anhu me një qese me flori. Dhe thot dhe e ka huth në prehrin e dërguarit Allahut alaihi wasallam. Është transmetuar që nuk është pa gëzim në fytyrën e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, sikurse gëzimi kur e ka pa floririn kur ja ka hedh Uthmani pejgamberit sallallahu alaihi wasallam preherën. Kështu që thot, i fuste pejgamberi Allahut alaihi wasallam duart, si më thon ato janë denanir, dinar të altanit, po lira. I fuste thot duart dhe thoshte ma darra Uthmanu ba'da al-yawm. Sot nuk i bën dëm kur gjë Uthmanit. Sot Uthmani xhalas, ki e ka kry punën e tij. E kupton? Kështu që Uthman ibn Affani impakti i tij është në këtë betejë, në fillim. Mirë më vesh se me ato lirat u ka forcu ushtria, janë ble armë, janë ble para mendoj. Para se ç'kishte tek arma, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shkon te Tebuki është qindra kilometra larg Medinës. Janë ushqi ushtar. Si ushtrin deri atje. Do ushqim, do mjet transportues. Gjithë kjo kushton shumë. Kush e ka bë Uthman ibn Affani me lirat që i kalon prej. E kjo Uthman, pasuria ati ka qenë gjithmonë hizmetin e pejgamberit Allahut alaihi wasallam. Na tregon. Uthmani, ardhja e tyre në Medinë nuk ka qenë e lehtë. Kush ka lexuar pak sire e kupton këtë gjë, që sahabët, flas kur them tash sahabët, kanë për qëllim muhaxhirinët. Plot prej muhaxhirëve kur janë transferuar nga Mekja në Medinë janë smu. Kur janë smu, madje është transmetuar vdekja e disa prej tyre. Saqë është transmetuar që Bilali dhe Ebu Bekri gati se kanë vdek. Kështu që Ebu Bekri ka shku ja Rasulullah, i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, bën dua që Allahu të na lehtëson ose të kthehemi.
s'po jetohet kështu, shumë rante, e kupton? Ndryshimi i klimës. Ndryshimi i klimës, është ajo gjendja emocionale, e kupton? Shtypja psiqike, kurrejshve. E kështu që i dërguari Allahu sa se bante dua, o Allah na e bën neve të dashur Medinën sikur se na e ke bën Mekën, transmetim o Allah jep bereqet në domethënë në mudin edhe sa'in, njësi matse të Medinës, o Allah bekoj Medinën sikur se e ke beku Mekën e kështu me radhë. E kështu që pas shumë lutjeve të dërguarit Allahu sa se Allahu e bën të dashur Medinën për muhaxhirin, se për ensart ato vendali kanë qenë, ka qenë e dashur vendlindja e tyre. Në këto rrethana ku muhaxhirinët janë ngushtu shumë, muslimanët kanë pat mungesë ujë. Sepse kush e kupton pak gjendjen gjeografike të Medinës, e din që Medinja ka ujna nën toksor, po këto ujna janë të njelmët, kanë krip. Nuk pihet uji i Medinës. Dhe disa prej bunarve, prej pusave kanë qenë të njohur që uji i këtij bunarit pihet. A e kupton? Për shkak se është i ëmbël. Por ndryshe, ujna të tjerë cilat ne i shohim për Medinë që rrjedhin dhe ujiten me to kopshtet, ato kanë krip. Nuk pihet. Nuk pihet uji, është ujë me krip. Mesin e këtyre bunarve ka qenë një bunar në pronësi të një hebrej. E ky hebrej për çdo Hebrejt si zakonisht. po për çdo kohë i ka çuar njerëzit paguajnë, don ujë të pishën, po paguajnë. Don ujë të pishën, paguajnë. Derisa Uthman ibn Affan e ka josh këtë hebrejin me shumë të madhe të parave që unë edhe ti të bëhemi ortak. Se unë e shoh se është biznes i fortë. Edhe ai thot tamam, 50-50. E merr, Bunore edhe jemi po, edhe jo. edhe jemi edhe joti. Po si e ndajmë? Thot një ditë punon ti, një ditë punoj unë. Sa ka mishteri, sa ka blerës, aq le të ketë. Thot tamam. Fillon biznesi, Uthman ibn Affan ditën që ai duhet çet, e le bunarin pa parë. Kështu që vin njerëzit dhe mbushin. Knaç në peni. Po ditën e nesërme, njerëzit kanë mbush edhe për të nesërme, kështu që biznesi i hebrejt ka ra për tokë. Mençëm. E mbas një Kanë kohë thonë, i thot hebrej, Uthman. unë du me ta shit edhe pjesën tjetër. Njëjtin çmim. Veç merr. E blen Uthmanit të gjithë bunarin, edhe e le vakëf për muslimant. Pa pare, knaç. Sa që ky bunar me kopshtin për rreth ka qenë pronësi të Uthmani, sa që thuhet që sot e kësaj dite kjo shkon, do me thonë, të ardhurat e bunarit dhe çka është ndërtu prej vakëfeve të atij shkon me një vakëf që quhet Uthman Waqf Uthman ibn Affan Sot 2026. 2026, po ka mbet Bunari. vakëfi Uthman ibn Affanit radhiyallahu ta'ala. Kështu që ne jena tu fol për një njerë me virtyte të larta. Prej karakteristikave më të njohura të Uthmanit është se ishte haji, shumë i turpshëm. Ishte një ditë për ditëve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ulët, edhe thot transmetuesi, hyni Ebu Bekri e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte shpalosur një pjesë të këmbës, transmetim të kofshës. Hyni Ebu Bekri thot nuk e ndroi mënyrën e uljes, hiç ashtu. Hyri Omeri nuk e ndroi. Kur hyni Uthmani, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u çu dhe e ndroi mënyrën e uljes dhe e mbuloi atë pjesë shpalosur të këmbës. E krejt e vrejtën. E tamam, nuk ka hyp unë edhe ti, ka hy Ebu Bekri. Ky është njeriu më i mirë pas pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam. Shoku më i ngushtë i pejgamberit Allahut alajhi wasallam. Pse nuk e ndron mënyrën e uljes? Po e ndron hyn Ebu Bekri dhe Omeri dhe të tjerë, po kur hyn Uthmani, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ndron. E pyetën pejgamberin, ja Rasulullah, çka është shkaku? Hynën këto, nuk ndrove gjë. Hyni Uthmani, tha pejgamberi Allahut alaihi wasallam, "Kayfa la astahyi min rajulin tastahyi minhu al-malaika?" Si të mos turprohem nga një burr, prej së cilit turprohen melaçet. Melaçet në prezencë të tij turprohen. E si mos turprohem? Kështu që vetë fakti që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ja ka martu dy vajza, kërkon tregon që çdo njeri lyp dhëndër, sikurse Uthman ibn Affani radhiyallahu ta'ala, sepse pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk ka vajza për t'i dhënë secilit. Mirë, po këtij ka thonë dyja jap. Me pat 3 dhe 4 dhe 5 gjitha ja martoi radhiyallahu ta'ala anhu. Kështu që Uthman ibn Affani është njeri i veçantë në historinë islame. Prej karakteristikave tjera të tij Po veç vazhdo knaçu. Po knaç na ka pa dëgjoj. Se ishte i lidhet me librin Allahu xhelle xhelalu. E ka një thënie madhështore Allah. Thënie të cilën shpesh ne duhet ta përsërisim jetën tonë. Me të pyetur sot ty, o son, sa ke lexuar sot Kur'an, sa ke medituar sot rreth librit të Allahut. Ku je me librin e Allahut natën, në mbrëmjen, mëngjese?
Uthman ibn Affani ka dhënë një diagnozë shumë të rëndësishme në aspekt të raportit ton me librin e Allahut. E di çka thot ai? Lau tahurat qulubukum ma shabi'at min kalami rabbikum. Po që se pastrohen zemrat tua, nuk ishin ngi, nuk ishin ngop nga fjalët e Allahu xhallahu ala. Me fjalë tjera, e kundërta e kësaj çka i bën, që ne kena problem sot me zemrat tona, që nuk na shtyn neve zemra që ta marrim librin e Allahut, të lexojmë, të meditojmë, të dëgjojmë, të zbatojmë, të punojmë me të. Uthman ibn Affani është ul me orë të tëra, nuk ka lëviz duke shikuar vetëm duke shikuar librin e Allahut. Madje në historinë islame përmend disa njerëz të cilët konin namaz në Meqami Ibrahim, duke si qenë shpejt numra, po. Po, alhamdulillah për një muj. Allah ta pranoft. Amin, ja. Inshallah, apet më mundsoft. Amin. Mend ta teka. Gjithë ja Rab. Ka hyrë Meqami Ibrahim edhe ti e din ndjenjën e njerit kur është Meqami Ibrahim. Po para mendoj kështu, që në Meqami Ibrahim nuk ka sikurse sot mija, 10.000 njerëz. Ti e ka një 300-400 veta. Ato bëjnë tavaf, njëri falet, njëri bën dua. Edhe Uthman ibn Affani ka marrë tekbir, Allahu Akbar, dhe ka hyrë namaz. Meqami Ibrahim, khalife. Për një rekat e ka bën një hatm. Allahu Akbar. Një Këtë rekat, Kur'anin Këtë komplet. Kur'anin. Një rekat e ka bën një hatm. Në histori islame ka disa njerëz të cilët e kanë bërë këtë. Transmetohet për Ebu Hanifa rahimahullah, transmetohet për Uthman ibn Affani radhiyallahu, për Abdullah ibn Zubair radhiyallahu. Kështu që këta njerëz janë të veçantë. Uthman ibn Affani sa që thuhet ka'annama ala ra'sihi at-tayr. Kur ka hyrë namaz, Allahu Akbar, sikur me pat mbi kokën e tij zog, do me thonë një lëvizje të vogël nuk e bën. Se po e bën e shkoj zogja, po. Sikur ka mbi kokë ti një shpend i vogël që po lëvizë shkoj, nuk lëvizën hiç as pak, duke e lexuar fjalën e Allahu xhalla xhelalu. Kështu që Uthman ibn Affan jeta e tij është ngushtë e lidhur me librin e Allahu xhalla xhelalu. Shumë ngushtë e lidhur. Përfundimi i tij është me librin e Allahut. Saqë është transmetuar Kena me fort. që ka ndruar jetë mbi librin e Allahut te baraka taala. Do me thonë deri tash morëm vesh e kuptuam kush ishte Uthman ibn Affani. Këti lom, estakfirullah, këti lom, on është vesh një. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përgëzuar me xhenet, i ka thënë banor xheneti, një ndër 10 përgëzuar. E çikët njeri, çikët person, çikët sahabi kaq të mirë, me kaq këto vlera dalin disa persona e vrasin para mëno. Në emër të Islamit e vrasin, subhanallah. Kështu që kena me fol për çka temë. Si filloi kjo mosmarrveshje, ky rebelim ndaj Uthman ibn Affanit, hoxhë nderuam. Fillesat. Kështu do me thënë ne kena për me e kuptu që pas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për ata cilët nuk e din, udhëhecinë e shtetit të muslimanëve e ka marrë Ebu Bekri. Dhe fillimi i sundimit të Ebu Bekrit ka qenë shtet me trazira. Do me thënë, Ebu Bekri radiallahu ta'ala ditën që është bë khalife, plot prej fiseve arabe vendosën që të dalin prej dinit të Allahut. Kështu që prej qyteteve të mëdha mbetën në Islam Mekja, Medinja edhe Taif. Edhe disa qyteza përreth këtyre. Shumica e vendeve, do me thonë qendrave të mëdha në atë kohë dolën prej dinit të Allahut. Kështu jemi të fol për Jemenin, jemi të fol për vendet Nejdit, kabilet ndryshme, dhe kjo periudhë gati se 2 vjet të udhëhecisë së Ebu Bekrit ishte me trazira. Mirë po në fund të khilafetit të Ebu Bekrit, u duk stabiliteti brenda shtetit dhe kthimi i territoreve të mëparshme që ishin kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj vjen khilafeti i kujt? Omerit. Omeri radiallahu ta'ala anhu do të jetë khalife për një periudhë gjatë. Dhe shteti i tij do të njihet për stabilitet të madh. Dhe do të zgjerohet shteti kamos, do me thonë jemi të fol rënjën e perandorisë persiane, Iranit. po, jemi të fol për rënjën e perandorisë bizantine, kështu që në vitin 5 vite pas vdekjes së pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam do të bien në dorë të Omerit radiallahu dhe ushtrisë së tij do të bien Shami, pjesë të mëdha të Shamit, do shlirohet Kutsi, Damaski, vende shumë Vende të mëdha, po. E kështu që shteti do të shtrihet në vende të ndryshme dhe popuj të ndryshëm do të futen din të Allahut xhella xhela. Edhe Egjiptin duhet. Po. Amr ibn Asi do të çliron Egjiptin dhe do të vazhdojnë në atë kohë territori pas Egjiptit quhej Afrikia. Kështu që
kontinenti Afrik e ka emrin për shkak të një territori që është sot pas Libis, ai territor quhej Afrikia. E gjithë territori i kontinenti është quajtur për shkak të këtij territori. Detaj interesant. Mbas asaj do të fillon çlirimi i këtyre vendeve dhe hyrja e njerëzve të ndryshëm në fenë e Allahut te barekutaala. Kuptohet. Jo të gjithë popujt të cilët do të hyjnë në sundimin e muslimanëve do të bëhen çfarë? Do të bëhen musliman. Ja, plot prej tyre do të mbesin fetë e tyre. Për shkak se Allahu xhelle xhelalu ju ka garantuar njerëzve, domethënë që ne nuk mund t'u imponojmë njerëzve dinin, e kupton? E pranon kush e pranon. Kështu që khilafeti i Omerit do të karakterizohet me një lloj stabiliteti dhe përhapje të territorit të shtetit. E njëjta do të vazhdoj pas vdekjes së Omerit. Shteti do të përhapet derisa që Muawiya ibn Abi Sufjan, i cili do të jetë një prej governatorëve të Osmanit, edhe do të jetë guvernatori i Shamit, ai do të ketë flota detare të cilat do t'i dërgon në Kipron e sotme, në Maltën e sotme. Madje ka transmetime që ishujt të cilat sot janë në territoret greke si Rodosi dhe Kreta, po këto domethënë do të jenë të sulmuara, madje të çliruara në kohën e Muawiyes ose në kohën e Uthmanit radhiyallahu ta'ala në udhëhecinë e Muawiyes. Kështu që në këtë periudhë ne jemi të fol për një zgjerim të madh, kështu që shteti i muslimanëve në atë kohë do shtrihet në 3 kontinente. Në Azi, që ishte baza gadishulli arabik, deri në kufin me Kinën. Po, deri në Afganistan, deri në kufit Kinës sot, po. Edhe në Evropë. Kështu që shteti i muslimanëve do shtrihet në këto 3 kontinente. Por ama i gjithë ky zgjerim dhe hyrje e numrit të madh të njerëzve në një pushtet e ndryshon mënyrën e menaxhimit të gjërave. Pse? Për shkak se ne jemi të fol për një periudhë të rënjes së 2 perandorive të mëdha. Perandoria persiane dhe perandoria bizantine. Okej, perandoria bizantine do të mbetet edhe qindra vite pas saj, ama një pjesë e madhe e territorit tyne do të bien dorë të muslimanëve. Përfshirë këtu disa kryeqendra të tyre si Damasku dhe Kutsi. Ato më nuk do të jenë dorë e bizantinëve. Kështu që rënja e këtyre 2 perandorive do të zëvendësohet me një perandori me këndvështrim krejtësisht të ndryshëm dynjas. E kupton, ti ke perandorin persiane, këndvështrimi i tyre ndaj dynjas është krejtësisht tjetër, niveli i diktaturës është diktaturë e egër, njëjta për bizantinët. Bizantinët, aleatët e tyre nga arabët, fiset arabe të Shamit, që ishin aleatë të bizantinëve, kanë qenë të shtypur nga bizantinët në çdo aspekt. Po ata kanë treguar se ne jemi aleatë kështu, po thjesht ata kanë qenë domethënë servil të tyre. Edhe hizmetçar të tyre në çdo aspekt. Tash është zëvendësuar kjo me një sistem krejtësisht ndryshe. Sikur se ka thënë sahabiu i njohur kur kanë qenë në çlirim të Persis, ka thënë çfarë ju kanë nxjerr juve arabë, deri dje ne ju kemi dhënë një thes orize dhe kthehun në vendin tuaj dhe nuk s'keni lyp kur gjë. Ka thënë ajo që na nxori neve nga vendi jon tek vendi juaj është që t'i nxjerrim njerëzit nga robria ndaj njerëzve në robri ndaj Zotit njerëzve. Kjo është qëllimi. Kjo na ka nxjerrë ne, që njerëzit të lirohen. Kështu që hyrja e këtyre njerëzve dhe kuptimi se pas ka sistem, ka alternativë tjetër, valla, nuk është vetëm ky sistem cili ne kemi njoft. Ne kemi jetu kështu, kemi mendu se jashtë kësaj nuk ka kur gjë, por realisht ka diçka, pas ka sistem tjetër. Edhe plot prej këtyre njerëzve kanë hyrë në fenë Allahu te bareke ve teala. Kuptohet, pozita e sahabëve ka mbetë lart në shoqëri. Ama sahabët të gjithë nuk mund të mbulojnë çdo cep të shtetit. Nuk mund të mbulohet, po ata Uthmani i ka dërguar si mësues, i ka dërguar si gjykatës, i ka dërguar si mufti, i ka dërgu si governator, me gjithat, edhe në pushtetin e sahabeve, nuk ka mund që njerëzit kontrollojnë çdo cep. Kështu që I na të fol për një vakt kur s'ka pas aeroplana. Tash me aeroplana s'mundet mu kontrollu gjithë këtë territor. Ti paramendoj tash ne kemi pushtete të mëdha, kemi nga Kina deri në Spanjë, dhe kemi Rusin. Ai thot si mund unë ta kontrolloj çdo cep të vendit tim. Shumë e vështirë. Jetu fol në atë kohë ku komunikimi ka qenë shumë i vështirë. Me kuaj. Po me kuaj, me mënyra si kanë udhëtu. E tash ky zgjerim kuptohet se do të ketë ndryshim si në aspekt shoqëror.
E kupton, si në aspekt të menaxhimit, tashmë shteti nuk do të menaxhohet si në kohën e Omerit. Për shkak se halifja i ri, po ai do të ndjek hapat e dy halifeve të vjetër, megjithatë. Ndjekja e hapave në çdo gjë është e pamundshme. Për shkak se shteti është zgjeruar shumë, mënyra e menaxhimit duhet të jetë pak më ndryshe. Hyrja e njerëzve popujve të tërë në fenë Allahu xhallahu ala e bën pak më të vështirë për të shoshit njerëzit. Kjo është i drejta, nuk është. Për këtë shkak është thënia e njohur, më duket se Muhammed ibn Sirinit radhiyallahu anhu thotë kështu: Ma kunna nes'alu anil isnad, nuk i pyetshim njerëzit ne për zinxhirin e transmetimit. Nuk vjen sunullahi na e thot një hadith, u kry puna. Falamma waqa'atil fitne, po kur ndodhi fitneja, çka ka për qëllim? Vrasja e Uthmanit. Atëherë fillom që të pyesim nga e ke marti këtë. S'mund të këtu, bravo. Falamma waqa'atil fitne, kur ndodhi fitneja i pyetëm. U tham atyre, emroj ata prej kujt e ke marti këtë gjë. S'mund më Për shkak se më nuk është e njëjta përbërje shoqërore, nuk i ketë gjithë sahabe. Se ne besojmë që sahabet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam janë të gjithë udul, janë të gjithë të besueshëm e drejtë. Allah i kënaqur me to. Po. Dhe se Allahu xhelle wa ala në tekste të ndryshme në Kur'an dhe në Sunnet i ka lëvduar si njerëzit më të mirë, jo të pagabushëm. Absolut. Po njerëzit më të mirë. Radhiyallahu anhum wa radu an. Allahu ishte i kënaqur me ta dhe ata ishin të kënaqur me Allahun xhelle xhelal. Tash kur vim këtë përbërje të re shoqërore, Përzihet mo. kuptohet që janë përzi gjërat, kanë hyrë njerëz në dinjë e shehat, ai kështu duket mirë, megjithatë ndoshta ka prapavi që ne nuk e dimë. Kështu që në fe kanë hyrë njerëz të cilët kanë pat prapavi, për shembull, në atë kohë kemi pat disa prej banditëve të njohur arab që kanë hyrë në dinin Allahu xhelle xhelalu dhe po, është një detaj tepër i rëndësishëm. Tash ky shtet i cili ka nisë me u zgjeru, dalja në betejë për rinin në atë kohë, dini si ka qenë? Si me shku në piknik. Pse? Se ne jemi ushtria më e fortë në botë, valla. Paramendoj kështu. E një i ri tash i ka bërë 16 vjet, thot po unë shkoj në luftë. Ku shkon në luftë valla ti? Di çka është lufta. Ky nuk e di çka është lufta. Megjithatë ky ka dëgju prej gjeneratës më të vjetër që ne shkojmë luftë gjithë i fitojmë. I mundëm persët, i mundëm bizantët. Për tjerët, po s'vin hesab e tjerët. Do ta sundojmë botën më. Botën e sundojmë. E kështu që dalja e njerëzve në betejë më ka qenë sikur me dal në piknik. Po në këto rrethana janë formuar disa qarqe të cilët kanë pat motive jo islame. Munafiqët. Këto njerëz e kanë shfrytzuar këtë gjendje të fuqisë së shtetit. Po tamam. Në këto rrethana këtyre qarqeve, a është ky munafik i cili flet me gjuhë jo fetare, i cili bën rebelim, apo ai i cili flet me gjuhë fetare? Gjuhë fetare. Se s'ka islamofob aty mo. Po. Se aty është Ai islami që flet fuqishëm. me gjuhë jo fetare, kërkush se dëgjon. Absolut. Po ky i cili flet me gjuhë fetare, ky Mubareki, Ky ky muslimani i madh. idealisti, e kupton? Ky idealisti i cili thotë, po ne si jetonim kohën e Uthman, kohën e Abu Bekrit dhe Omerit, shikoj se çka është bërë sot, pasuri e madhe. E tash ne kur vim këto rrethana të reja, valla, e shohim që gjuha e këtyre idealistëve fetar përdoret nga qarqe jo fetare, të cilët janë cilësuar nga plot prej sahabëve si munafik. Do me thonë, nëse në kohën e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam ti ke pat munafik dhe ata her pas here kanë shprehën atë që kanë brendsinë e tyre, kjo tashmë do të mishrohet në një lëvizje rebelësh, të cilët kanë një synim: rënien e pushtetit Medine, për shkak se kryeqyteti i shtetit ishte në Medinë. Në krye me një nga 10 përgëzuarit me xhenet, Uthman ibn Affani radhiyallahu ta'ala anhu. Tash, në këto rrethana, këto idealistët, kuptohet të nuk e kanë gjuhën, se ky po është idealist, është fetar, po gjuha që e përdor ai nuk është gjuhë e cila, do me thonë, po ajo ha buk të njerëzit që janë fetar, janë të mirë, po nuk e ka ajat motorin propagandistik, e kupton? Dikush tjetër duhet ta luaj këtë rolin e propagandës. Rolin e propagandës da luajnë këta, të cilët nuk kanë shumë gjuhë fetare. Mirë, po vetëm do t'i veshin kësaj gjuhë petkun fetar, por realisht ajo do të jetë propagandë. Kështu që ata do të rebelohon kundër Uthmanit në disa pika. Prej këtyre pikave, ata kanë përmend krejtësisht çështje fetare, dhe disa janë të vërteta. Po ne do të tregojmë si janë të vërteta. Ata thanë, Uthman ibn Affani nuk ishte prezent në betejën e Bedrit.
Ata thanë Uthman ibn Affani dezertoi nga betejë e Uhudit. Opa. Ata e akuzuan Uthman ibn Affanin për nepotizëm. Familjar ti ka. Po, ata akuzuan Uthman ibn Affanin për djegje të mushafave. Dhe këto janë 4 akuzat, 5 janë realisht, po këto 4 janë më të njohurat, më të kapshmet. Tash nëse ti e merr dhe e shoshit, paramendoj kështu, në gjuhën mediatike sot, del lajme Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu min bani Abdishams, nga fisi Abdishams, banu Abdishams. Ky njeri nuk ka prezantuar në Uhud, nuk ka qenë ka dezertuar nga Uhudi, nuk ka qenë Bedër e këtë, edhe masa e xhani beson Allah. Se nëse kthehemi faktikisht, këto gjëra janë të vërteta. Mirë, po këto gjëra të vërteta, a kanë shpjegim? Normal që po. Hajde na shpjego. Po para se të vim te ky shpjegim. Okej. Pika ka ardhur kjo fitne. Po. Kjo është shumë e rëndësishme. Po, se unë harova do S'ka lidhje. Medinja ishte krye qendra e shtetit. Mirë, po thamne që në atë kohë zgjerimi i shtetit bëjnë me ushtri. Tashmë në këtë kohë do të themelohen qytete të cilat nuk kanë ekzistuar të kalumen. Do të themelohen 2 qytete të mëdha në Irak edhe një në Egjipt. Dhe kështu do të kemi ne 3 xhamate. Baza e së cilëve është ushtri. E qartë. Këto njerëz janë ushtri, nuk janë njerëz të rëndomt. Këto shkojnë luftojnë, kthehen këtë qytet. Aty e ka familjen, aty e ka fisin, aty e ka kabilen. Qyteti i parë është El Kufe. Kufja. Qyteti i dytë është Basra. Edhe në Egjipt do të kemi një stacionim të madh të ushtarëve të cilët luftojnë në Afrikë për te Egjipti, do me thonë, ja kanë mësy për veriu të Afrikës, do me thonë Libia, Tunisi, në ato pjesë. Ata kthehen këto vend stacionet e vetë të cilat më do të bëhen qytete të reja. E kuptohet që Uthman ibn Affani, sa më kujtohet këtu mund gabim t'jem, ka pat 18 vilajete. Kufja dhe Basra do t'jenë një vilajet. Ose pa, në gjatë trazirave, aj në Kufe do të vendos një governator dhe në Basra një governator. Po epicendra e problemeve do t'jenë Kufja edhe Egjipti. Po kush janë këto njerëz? Janë banorët e vendeve ku janë, apo janë arab, të cilët kanë arri pozita të larta në ushtri? Është e përzier. Ata që udhëheqin vallen janë këto arabët. Mirë po, ata i përkrahin popujt vendas. Të vendit, të cilët nxiten me shumë pak. Kështu që problemi në Kufe dhe në Basra, çfarë ka qenë? Sidomos në Kufe. Këta çdo herë janë anku kundër governatori që ua ka dërguar Osmani. Osmani dërgon një, thonë ja, kisa është i mirë. Dërgon Said ibn As. Thonë ja, e ky sikur e kupton, thot, ky del për në haç, kur kthehet, ata thonë ne dojna me të ndru, ti s'na duhesh mos i guvernator, po si vend ka pat probleme. Pas asaj, ky i thot Uthmanit, sikur e dune bu Musa el-Ash'arin, për t'u bë. Thot, tamam mua dërgoj me bu Musa el-Ash'arin, nuk prish punë. Let jetë situata si duhet. Veç mos bëni probleme. E dërgon një, e dy, e kështu ndron 4-5 governator vetëm në Kufe. Se pas çdo gjëje ata rebelohon kundër tij. Kufja gjendet momentalisht në Irak. Irakun e sotëm. Edhe Kufja edhe Basra. Po, këta në jug të Irakut. Po. Këta njerëz do të formojnë, si me thonë, lidhje me pikat ose me vende tjera në të cilat është vrejt një lloj rebelimi ndaj pushtetit qendror. Po, paknaci, më mirë me gjuhë. Paknaci. E kështu që këto do të bëjnë lidhje të ngushtë me Kufen. Basra edhe Kufja do të kenë një lidhje të veçantë, po ndërkohë do të paraqitet mesin e tyre një val e re e një ideologji e jashtme, e mishruar në personalitetin e një njeriu që quhet Abdullah ibn Sebe. Abdullah ibn Sebe është me prejardhje nga Jemeni sot. Edhe Jemeni atëherë. Me prejardhje hebreje. Megjithatë, ish hebrej konvertuar në musliman. Po. Abdullah ibn Sebe do t'i zgjedh vendet në të cilat do të ndjehet një lloj paknacie ndaj Osmanit.
Kështu që do të lëviz në Kufe, do të shkon në Basra, pastaj përsëri në Kufe, prej Kufes do të shkon në Egjipt, në Kufe dhe në Basra, jo se do t'i merret shumë thirrje. Nuk ja pranoj njerëzit thirrjen. Po baza e thirrjes së tij çfarë është? Këto janë fillet e para të paraqitjes së shiizmit. Baza e thirrjes së tij është që ky njeri që sot e ka pushtetin, Uthman ibn Affan, ky nuk meriton të jetë në atë pozitë. Po ai që do të jetë në pozitën e tij është kush? Aliu radhiyallahu anhu. Aliu në ndërkohë kon Aliu është qytetari thjesht. Jo, Aliu është në kryesi të shtetit afër Osmanit. Afër Osmanit. Po, nuk është njeri i cili ka qëndruar indiferent. Jo. Qartë, Ky qartë. është në qarqet e shtetit në pozita të larta. Pozita të larta, Po, tamam. ai dhe djemtë e tij. Po. Kështu që Abdullah ibn Sebe sikur lyp dikush ta përkrah në Kufe dhe në Basra, po nuk gjem përkrahës. Do të gjej përkrahës në Egjipt. Në radhët e disa që ishin ish bandit të njohur në mesin e arabëve, me emër. E këta kanë hyrë fetë Allahut, Mafioz. kanë shku në gjihad me ushtrinë e Uthman ibn Affanit në veri të Afrikës, edhe kanë qenë pjesë e shumë çlirimeve. Mirë, po sikur se thash, dalja në luftë në atë kohë ka qenë sikur Ekspedit. po dalim me Piknik. ekspedit, një piknik, fitoria është në përgjithësi e jonë. Ganimeti jonë. Po, ganimeti jonë. Këta njerëz janë pasuru, kështu që çdo pakënaqësi e tyre shpesh ka qenë e lidhur me neve na duhet më shumë. Që ne të heshtim, neve na duhet më shumë. Që ne mos rebelohemi e kështu që kur pakënaqësitë e tyre kanë kulminuar dhe Uthman ibn Affani e shet që Kufeja nuk qetësohet, i thret në haxh. Për shkak se haxhi, për ata që nuk e din, ka qenë Kongres. takim, kongres vjetor, bravo. Kanë ardhur të gjithë ulet, governatorët e shtetit, 18 governatori kanë pat. Kanë ardhur në haxh, edhe kanë ardhur njerëzit. Unë kam pakënaqësi ndaj guvernatorit vendit tim. Edhe ti vjen përpara halifes, përpara guvernatorit, edhe e shfaq pakënaqësinë. Ç'është pakënaqësia jot? Po unë edhe vllaznitë e mi, të fisit tim, ne kina ka marrë një tokë kështu me radhë. E si do qoftë. Vin këto në haxh, e Othmani del në takim me ta. E Othmani e ka përkra Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe diskutojnë me këta, edhe ata akuzojnë Othmanin me to 4-5 gjëra. Si e konë në Bedër. E para, po kjo ka qenë nxitet prej kujt? Po, populli po Prej fort. Abdullah ibn Sebe. Ai fitnexhia. Po, ky e ka nxit. Këta pak nacin kryesore Kufja, edhe Basra ka qenë nepotizmi. Nepotizmi. Do me thonë ti vë governator mbi ne për shkak se e ki familje. Mirë, po nëse shohim bash, tham që Ibn Affan Unë alaj kam menën dush mi shpjegua ose edhe në emisionin na. Do me thonë pikat të cilët janë rebelu. krejt i spjegojmë një nga një. Po, një nga një. E para su konë Bedër. Po, jo, këto Kufja dhe Basra kritikën e parë kanë pat nepotizmin. Mirë, po dietarët e kanë përgjigj shumë përgjigje të fortë. 18 governator ka pat Ibn Affani. Po. Vetëm 5 prej 18 kanë qenë të afër të fisit Beni Abdi Shems. Dhe jo të gjithë njëjtën kohë, sepse në vetëm në Kufe ai treg i ka zëvendësuar njëri pas tjetrit familjes vet. Kështu që nuk kanë qenë të njëjtën kohë. Këto 5 nuk kanë qenë governator. Po. Do të thonë ne jemi të fol prej 18 3 maksimumi që kanë qenë të njëjtën kohë. Por ama, ka thënë dietar, një prej tyre Ibn Taymiyah rahimahullah thotë kështu. Nëse shikojmë sirën e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, do të gjejmë që ai nuk ka dërguar nga ndonjë fis të dërguar si diplomat ose si governator ose në misione të larta më shumë se sa fisi Benu Abdu Shems. Pse? Për shkak të aftësive të tyre diplomatike. Do me thonë aftësi o konë. Po janë njerëz të veçantë. A e kupton? Muawiya, nuk është Muawiya ati për shkak se është i afërt i Uthman ibn Affanit, jo. Se është Për i shkak të aftë. aftësive të tij, apo. Kështu që Veç pak më falë qëtu, se Muaviu shpesh përmenet. Po. Muaviu edhe Othmani, çfarë lidhje kanë pas? janë të një fisi. Një fisi. Po, janë të një fisi. Gjemingje? Beni Abdu Shems. Te ne thonë Minxhallar, e kupton? Minxhallar, Po. okej. Vazhdo. E tash, Muawiya ka qenë guvernatori i kujt? I Shamit. E kështu ka pataj disa prej guvernatorëve të cilët kanë qenë të fisit të tij. Po. Tamam. Kët
akuz për nepotizëm të Kufes edhe të Basrës e ka shfrytzu kush? Abdullah ibn Sebe. Fitnegjia. Po, Abdullah ibn Sebe kësaj kritike i ka hodhe një 4-5 kritika, të cilat thash në esencë kanë dozë të vërtetësisë. Po. Dhe vinë ata dhe ulen që diskutojnë me Uthmanin Medine. për krah Aliut me një fshat afër Medinës. Edhe kjo ndodhen në periudhë të haxhit. Po, da. 3 delegacionet, Basrës, Kufës të Egjiptit. Kur diskutojnë, thot Uthmani, për çka më kritikoni ju? Do me, pse gjithë kjo po të ere e madhe po? Thonë ato ne i kemi këto 4-5 gjëja. Thot sa i përket të parës. Ajo është pjesëmarrja ime në Bedër. Po, është e vërtet, unë nuk kam qenë pjesëmarrës në Bedër. Po, harrova e në një. Ajo është pjesëmarrja e tij në Sulh al-Hudaybiyah, në marrëveshjen e Hudaybiyes. Marrëveshja e Hudaybiyes, po. Thot se i përket të parës, mos marrja pjesë në Bedër është e vërtet. Po kjo ka qenë me urdhër të pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nga se unë kam qenë i martuar me vajzën e tij, ajo ka qenë shtrat të vdekjes. Kështu që kur jam nisur dal me ushtri, pejgamberi sallallahu ka thonë, "Ktheu shpitande dhe ruaj bashortën tënde." Kur është kthy pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam prej Bedri, çfarë ka gjetë? Ka gjetë vajzën e tij të vdekët. Radiyallahu ta'ala anha. Po. Ka ndru jetë. Thot, a u kuptum sa i përket të parës? Thot, u kuptum. Mirë po, kjo se s'ka qenë në Bedër, a është e vërtet? Në esencë është e vërtet. Këto e kanë shfrytzu të vërtetësinë e kësaj ngjarje për Për të fitne, nxit, për bravo, nxit. Bravo. Arsye nuk e përdorin. Po, s'ju Se ka interesu. gruaja e smut, Po, që po. ka vdek bashkë në betejën e Bedrit, gruaja nuk ju ka interesuar. Kërkujt si ka interesu. Sa i përket të dytës, ajo është që unë kam dezertuar në Uhud, kjo është e vërtet. Kjo nuk është gënjeshtër, ne i dim me emra dhe mbi emra kush ka qenë në Uhud dhe kush ka dezertuar. Mirë po Uthmani thot, a ka zbrit Allahu ajete për këtë gjë? Para mendojt, beteja e Uhudit është pi betejave bazë din të Allahut. E kupton? Betej në cilën ne nuk mësojmë vetëm si duhet me usill në disfat. Kina hum betej? Jo. Në beteja e Uhudit ka zbrit për të numëri madh i ajeteve. Na mëson si të cilemi në gëzim, si të cilemi në pikëllim, si të cilemi me miq, me armiq tek shumë radh, si të cilemi me ata të cilët kanë dezertuar. Cili është shkaku i dezertimit të tyre? Allahu tha për ata që kanë dezertuar. Innal ladhina tawallaw yawma iltaqa al-jam'an. Atë ditë ata që dezertuan kur u takuan dy ushtrit, domethënë ushtria musliman dhe mushrikëve, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Ata e bën këtë gjë për shkak se shejtani shfrytëzoi gjendjen ku ata kanë bërë do gabime. Allahu flet për gjendjen e përgjithshme se në mesin e tyre ka pat gjynaqar. Tamam, kanë bërë një gjuna dhe shejtani e shfrytëzon një mëkat tandin të kaluar në situatë më të vështirë, edhe ti bjen i dobët ai thotë ja ik, linë këtë situatë. Kështu që dietarët kanë marrë nga ajeti dhe kanë thënë kush don të bëj vepra të mëdha, duhet të ruhet prej pasojave të mëkatit, se nuk i dihet kur vjen pasoja e mëkatit. Ti mendon haj se unë e kaloj elhamdulillah, po vjen pasoja në situatën më të vështirë në jetën tënde. Në luftë, në E gjëra. Allah, po luftë me pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Deri këtu ajeti Allahu tregon se këta kanë dezertuar dhe se shkaku pse kanë dezertuar. Po vazhdimi i ajetit. Allahu thotë wala qad afa Allahu anhum. Por Allahu i fali ata. Domethënë Allah i fali, fitnegjit nuk po i falin. Veç pak. Ti s'po fal mu. Ka tekst prerë në Kur'an. Që Ku në unë gjindet jam sot e kësaj dite. sot e kësaj dite lexohet ky ajet. Shkon çdo xhami tonën lexohet ky ajet. Sura Al Imran është nuk. Wala qad afa Allahu anhum. Allahu a ka fal. Tash kjo realisht a është kritik për Uthmanin apo është lëvdat? Është lëvdat se Allahu ka thënë është i falur. Kështu që njëjtë në betejën e Uhudit, dini se kur kanë një sahabët shkojnë, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, sahabët kanë qenë 1000 në numër. Në gjysë të rrugës, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli Krimin Afrikë i Madinës. me fitnë çka i shkakton dhe trazirat i këput një 300 ushtar. E Allahu e përmend që në mesin e tyre ka besimtar. Madje thot Allahu idhem me taifetani an tafshala.
dy kabile tuaja, dy fise, gati se u shkatrun. Gati se u shkatrun, e Allahu e regjistron këtë Kur'an. Sot e kësaj ditën kjo surat e Lefal, po. Thot Allahu, kur këto dy grupe gati se u shkatrun, mirë po, ai sahabja thot, wallahi, nuk kisha dash që kjo ajet fshihet nga Kur'ani. Pse? Për shkak të vazhdimit. Po, këtu ne thot gati se u shkatrun, po thot Allahu, wallahu walijuhuma, e Allahu është miku i tyne. Miki i këtine di grupeve. Ato po, bon një gabim, gati se u shkatrun, ama për shkak të miqësisë Allahut, Allahu nuk lejoj që ata të shkatron. E njëjta është për Uthmanin. Allahu tregon që ai ka dezertu, po në fund, wala qad afa Allahu anhu. Allahu i fali. Tamam. A u kry, thot Uthmani, e kuptut kritikën se nuk është kritik me vend, po kemi gabu. Pika Cila është e tjetër. treta? Thot e treta është çështja që ti nuk ke marr pjesë në marrëveshjen E Hudejbijës. E për marrëveshjen e Hudejbijës Allahu ka zbrit ajet. Allahu Gjelle Gjelalu, si ka thonë Gjabir ibn Abdillah, mdukët, ka thonë që kemi qenë 1400 ose 1600 burra. E Allahu Gjelle wa Ala e ka përmend laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allahu ishte i kënaqur me besimtarët të cilët ta dhanë besën ty nën një dru, nën një pemë. E thot Gjabir ibn Abdillah, ishim 1400 ose 1600 burra. Thot ti nuk ishin mesin atyre të cilët të shtrin dorën. Buzqeshën Uthmani, thot po nuk ishin. Po ku ka qenë Uthmani? A din se unë ku ka qenë? Me siguri biznes të vaj, miliarder, e kupton, minimum musliman. Ja. Shkaku i bejës, besatimi të Ridwanit çka quhet Hudejbjes, ka qenë Uthmani. Pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam vjen në Hudejbje. Ti a ke qenë në Hudejbje? Tash numre kur keni qenë. A keni qenë në Hudejbje? Hudejbje është në kufit të haremit të Mekës. Tu hyn harem të Mekës, mushrikët i thon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, s'ke drejt me hy. Thot, nuk kena ardhur për luftë, ne umre jena tu, po. Gjithë me ihrama, po. Thot, s'keni drejt me hy. A natë ko zakoni ka qenë që kush vjen umre, është i mirë se ardhët, po jo për ty, ka thonë Muhamedit Ali sallallahu alaihi wasallam. Se ju mujni me bë dame, ku ta diun, e fillojnë negociatat, ata dërgojnë Suhejl ibn Amrin, dërgojnë këtë dy, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dërgon Uthman ibn Affan. E dërgon Mekë Uthmanin. Kur e dërgojnë Mekë Uthmanin, sikur dikush prej Beni Abdishams i thotë Uthmanit, ai tash me pozit, disa prej tyre i thonë, Uthman, po mos ka marr malli me bota tavaf. Kanë kalu shumë vjet, Uthmani Ka përmallu. edhe bon tavaf Uthmani. E është transmetu se i ka thonë dikush, a dush me vizito filanin dhe filanen, plesht familjes. E Uthmani i ka vizitu, por ama ndërkohë negociatat kanë vazhdu mes Uthmani dhe atyre. E Uthmani vnohet. E pejgamberi Allahu sa si mërzitet. Si ka ndonë nëjse. Ka ndodhur diçka. Vjen lajm pin Mekë, është vrar Uthmani. E tash pejgamberi Allahu sa më thot tamam. Kush ma jep besën që të vritemi për një. Ne s'kemi dalë për luftë. Kina rumre me bojina me ihrama. Me ihram. Megjithatë, tashmo armatim është transmetuar që armatimi i tyre maksimal ka qenë shpatat e dorës. Çajo është maksimum. As parzmore, as kuaj, as kurrë. Të gjithë ja japin besën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Transmetim pasi vendos pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam dorën e tij të djathtë dhe sahabët vendosin duart e tij. Bi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ai e vendos dorën e majt dhe thot wa hadhihi li Uthman. Dhe kjo është për Osmanin. Shkojnë mu hakmar për Osmanin. Kjo është për Osmanin. Allah, Jo, kjo Allah. dora është si me kon dora Osmanit. Subhan. E Osmani i pyet ata, cila dorë është më e mirë të jetë aty? E imja apo dora e pejgamberit Allahu sallallahu për mua? Ata i thonë dora e pejgamberit sallallahu për ty. Tamam. Shkoi kritike e tretë. Çka ndodhi me Osmanin? Osmani u kthye. Po. U kthye Osmani, vazhduan negociatat, pejgamberi sallallahu ata i thanë këtë vit nuk ka umre. Pejgamberi Allahu sallallahu pranoi. Dhe Allahu zbriti surën Inna fetahna leke fethan mubina, net kemi dhënë ty o Muhammed fitore të qartë. Sahabët nuk e kishin kuptuar ku është fitore në këtë. Ne kemi ardhur në umre edhe jena tu kthy, ti çesim ihramat, ti presim kurbanët, nuk e kuptuan urtësinë e fitores, do ta kuptojnë më vonë. Sikur se ka thënë Omeri radhiyallahu ta'ala. Sidoqoftë, Dhe më thonë edhe kjo pik bje. bien, e katërta than ti shumë tokë ke marr
Dhe ke fugë në emër të shtetit. Othmani tha, është e vërtet, po. Unë ka marrë shumë tokë. Në kohën e Omerit, toka e shtetit ka qenë shumë pak. Mirë po të njëjtën kohë zeqati në formë të deleve, dhive, deveve, lopëve, bagtive, ka qenë shumë pak. Kështu që kur është shtu zeqati në këtë formë, neve na është dasht tokë që bagtia të kullot. Ku të kullon bagtia jonë? Bagtia e shtetit. Që do me thonë, unë është dasht të ndaj pjesë të tokës dhe them që kjo është toka e sadakas, i thonë. Tokë e shtetit. Dhe unë e kam bë për shkak të numrit të madh të zeqatit. A ra edhe kjo? Ra edhe kjo. E sikur, ata bin dakord dhe ndodh një lloj marrëveshje mes të dy palëve, mirë po ata lypin një lloj barazie në ndarje të plaçkës së luftës, sidomos Egjipti. Thonë që ne do të jemi të barabartë e këtë, Osmani thotë tamam, e kupton. Kërkesat tuaja pranohen, edhe shpërndaunin nëpër vendet tona. Banorët e Egjiptit nisin për në Egjipt. Kur nisin për në Egjipt, Masazhit? po, e shohin një njeri i cili ndjek karavanin e tyne. E shohin humbet. Nuk kalojnë disa orë i njëjti njeri. Sillet të parë. Po sillet, edhe këto thonë, ja, duhet me pat ky njeri diçka. Thot, duhet me zan. Edhe e zan këtë njeri. Kur e zan njeriu, kush je ti, e kuptojnë që ky njeri është i punsuar në shtet. Shtetin e kujt? Osman ibn Affanit. Devja ka vulën, ose kali ka vulën që është i sadakas, do me thonë i zeqatit, kali shtetit, se në gjuhën tonë, do me thonë vetur zyrtare, e kupton? Vetur zyrtare. Po. Po çka jeti? Thonë, unë jam i dërguar i khalifes deri te governatori i tij në Egjipt. Çka bën? Thotë, unë dërgoj letër. E kontrollën ja gjen letrën, e çelin letrën. Prej khalifes së besimtarve deri te governatori i tij në Egjipt, kur t'ju vije grupa e Egjiptit që janë rebeluar, vriteni. Opa. Gjithë du të më vra. Urdhër i Othmanit. Po, grupa e Egjiptit e di sa ka qenë numër, pi 600 deri 800 vetë. Shumë njerëz janë. Tamam. Grupa e Egjiptit thonë, kjo është tradhti e Othmanit, përmes së cilës ai don ta ndal këtë lloj paknacie dhe rebelimi, kështu që thonë, forcim armatimi edhe në Medinë. Edhe në kohë shumë të shpejt ata arrin Medinë. Kur arrin Medinë, kë e gjejnë Medinë? Grupën e Kufës dhe të Basrës. Ato së bashku kanë formu diku, kanë qenë diku 300-400 burra. Tamam, pyetja është, pse ka ardhur grupa e Kufës edhe Basrës në Medinë, kur edhe ata janë nisi këto qertë? Përgjigja është kështu. Ne nuk e dim kush e ka shujt letrën. Sot e kësaj ditë. A nuk është e vërtetuar që e ka shujt Othmani? Jo, tash ata kanë me pat takim me Othmanin. Aha. Ne nuk e dim kush e ka shkruar letrën. Pyetja është pse është kthy grupa e Basrës edhe Kufës në Medinë, që tregon që pale jashtme. Këtu është i treti, Po, këtu është fitnexhiu. Po, e ka luajt gjithë lojën dhe i ka lajmëruar këto dy grupe që ekipa e Egjiptit Janë është kthy për në Medinë, kështu që edhe ju duhet të ktheheni. E qartë. Dikush që e ka ditë këtë gjë, e kupton. Tash kur ata takohen, Aliu radhiyallahu ta'ala nuk ka dash të hyjnë në Medinë me ata, që mos kuptojnë ata që Aliu është me këta rebelat. Edhe Othmani thot, takimi ishte bo takimi me grupi i Othmanin. Egjiptit. Bo takimi me Othmanin, ata e rrethekojnë Medinë, 2000 burra. Se veç atyne ju bashkangjitën disa prej banorëve të vendit. Kuptohet që khalifja ka tradhtu. Po. E Othmani thot, kështu mbetet puna. Mbetet puna që unë ta mohoj, unë ju them që unë nuk kam shkruajt një letër. Othmani guvernatorit tim, largohet, edhe unë distancom duke u betu në Allahun, që unë nuk e kam bërë këtë gjë. Por ata nuk e pranojnë distancimin e Othmanit. Kështu që urdhënojnë ato që të rrethakohet shtëpia Othman ibn Affanit. Grupi i Egjiptit.
edhe Kufës edhe Basrës bashkë me një 1000 banor të Medinës. Mashtrum. Kështu bon 2000 burra. E rrethojnë Medinën, e rrethojnë në shtëpinë e Osman ibn Affanit radhiyallahu ta'ala. Rrethimi zgjat diku 22 ditë. 22 ditë. 3 javë. Rreth takim. Osmani gjatë tyre 3 javë ka pat takim me sahabët e mëdhej si Aliu, El Hasan ibn Ali, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Mubarak e kështu me radhë. Ç'është kërkesa e grupit? Çfarë lypin ato? Ata lypin që Osman ibn Affani ta lëje pozitën e khalifës. Madje i ofrojnë ati, dil Mekë shkoj e to, ose në Sham të Muawiya ibn Abi Sufjan. Osman i thët ja. As të parën, as dytë. Dhe kur i merë në konsultim disa prej sahabeve, disa prej ty në i thënë, Osman, lina, vëlla. Po kur vjen Abdullah ibn Omeri, ibn Omeri njihet si Djali Omerit. Po, një ndër sahabet e urtë, të cilit i është ofru khilafeti shumë herë, po baba vetja ka ndalu. Ka thonë, mjafton familjen e Khattabit një khalife, s'bon me pat dy. Subhanallah. E kështu që Abdullah ibn Omeri po e pyet Uthman ibn Affanin. I thot, këta që kanë ardhur rreth shtëpisë tande, këta atë japin xhennet ose zjarr? Atë japin xhennet ose xhenem? Thot ja. Thot këta njerëz, çfarë pushteti kanë ndaj teje? Thot Uthmani nuk kanë ndaj pushtet, e kupton? Ka thon, atëherë unë po të them kështu, mos e nxjerr petkun të cilin ta ka vesh Allahu, ka për qëllim pushtetin, khilafetin. Për shkak se bëhet tradit tek ne muslimant, që sa herë që një grup është i paknaqur dhe rebelot, kanë me nxjerr khalifen dhe kështu që nuk do të qëndroj më khalife asnjëherë. Do të thonë, ti o Uthman do të me i qëndru besnik pozitës që ke. Këshill shumë e bukur. Edhe Uthman ibn Affani ishte në këtë mendim. Po tamam, kur Uthmani ishte në këtë mendim, pa këshillën e Abdullah ibn Omerit, pse ai nuk thonë të tamam, shkojnë në Sham, këto katojnë le ta zgjedhin khalife. Uthman ibn Affani e ditë një gjë, që vdekja ime në dynja do të vi pas një sprove. Edhe ka ditë këtë paralemrin me pejgamberin sa ose. Ai ka qenë i bindur që unë do të vritem. Për shkak se më ka cilësu si shahid. Po tamam, rrethanat e vrasjes time, tash ato normal varën si don Allahu. Megjithatë, a ka mundësi që Uthman ibn Affani ta përkeçoj situatën? Ka mundësi. Uthmani kur vin këta dhe rrethekojnë shtëpinë e tij, sahabeve mdhej ju ndalon të nxjerrin shpatat. S'ka shpat me nxjerr. Madje ka thonë kush e sheh që ndaj meje ka hak si prijës, do me thënë do të me bind mu, ja ndaloj ati me nxjerr shpatën nga kallapi. Çfarë do të më pyet, ku ka qenë ushtria muslimane në atë? Ku ka qenë sahabet e mdhej? Sahabet e Do mdhej të ka ndalu mos më nën komandën e Uthman. Uthman ibn Affani ka ndalu që dikush të nxjerr armë në Medinë. Po këto të jashtëmit, të gjithë kanë armë. 2000 burra kanë armë. Uthmani i thot Aliut, armë jo, shpat jo, ati tjetrit jo. Ato vinë shtëpinë e tij, këto ndonjëherë kanë gjujt me gur. Ka shtëpia Uthmanit. Aliu ka marrë gur dhe ka gjujt. Ka thonë nga se Uthmani na ndalon të nxjerrim shpat. E kjo vjen për shkak të njohurisë së Uthman ibn Affanit se unë do të vritem. Po s'bën me përkecu gjendjen, Fitnë më. të vriten edhe sahabet tjetë. Kështu që nëse vritet dikush vitëm, vetëm një. Përfundimi vjen, është i sigurt se vrasja ka me qenë përfundimi im. Megjithatë, Uthmani ka mund ta përkeçoj situatën? Po. Ka mund që ai të thirrë ushtrit pi jashtë. Të bëhet hallakam. Bëhet me dinja katastrofë. Gjakder dhe madhe. 22 ditë. Ditët e fundit ja kanë ndalu Uthmanit me pi ujë. Subhanallah. Këto xhavarisht. Po. Këto faktikisht me nhet me bindje çfarë janë? Unë ta tregoj. Po. Këta njerëz, do me thonë ne kemi dy lloj xhavarixhesh. Po. El Khawarij ala Uthman dhe El Khawarij ala Ali. Kështu quhen. Khawarisht kundër Osmanit dhe Khawarisht kundër Aliut. Brumi gati s'është i njëjtë. Bindjet gati se janë të njëjta. Mirë po, evoluimi i tyre në bindjen e Khawarijve të Aliut do të vjen pak më vonë. Prit edhe një 5 vjet. 5 vjet
këto bon ato khawarisht e njohur në literaturën tonë, që ne themi janë khawarij. Mirë po këto janë brumi. Që këto 2000, Fillimi, fillesa. 2000 realisht, prej jashtë, këto janë brumi këtyne khawarijve. E këta njerëz, vëlla, Po. do ta rrethekojnë Othmanin sa që ditëve fundit Ujë. ai do të lyp ujë. Thotë o vëlla, ma ndaloni bunarin që unë kam lënë për këf. Ma ndaloni bunarin për cilin ka përgëzu pejgamberi Allahu sa për xhenet. Pastaj ka thonë lejoni Qish kanë, më fal. Po. Qish që për shembull i ka thonë unë jam i përgëzuar me xhenet. A ja kanë ditë ato? Po. Edhe si ka pa bën, diskutime, ka Su- pat negociata, hiç, o vllavi. si ka bën vonë natyre. Shiko, ne kur jemi të fol për khawarijt, është verbrim i mbuluar me petk fetar, Po, ne po. po mishron format më të shëmtuara të veprave. Madje, plot prej sahabeve për fjalën e Allahut te barek ve taala, ku thot Allahu wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, dhe mendojnë që janë vepër mirë, ka thonë Aliu, kjo është për khawarisht. Pse e them këtë? Pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam kur i ka cilësu khawarisht, ai ka cilësu me çka i ka cilësu khawarisht? Ka dhënë disa karakteristika. Për karakteristikave të njohura të khawarijve është se lexojnë shumë Kur'an dhe bëjnë shumë ibadet. Madje u ka thonë njerëzve më të mirë në dynja, tahqiruna salatekum bi salatihim. Ju do ta nënçmoni namazin tuaj kur ta shihni namazin e tyre. Ti ki me thonë, namaz jem, po s'osh namaz o vlla. Kur e sheh namazin e ti, ka 2 orë në sejdë, ka 3 orë në qiyam. Thot tahqiruna salatekum, kështu ju ka fol pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Uthmani dhe Omeri dhe Aliu dhe sahabeve tjerë. Në këtë fol, namazin ju keni me nënçmu kur keni me pa namazin e tyne. Was siyamekum bi siyamihim, keni me nënçmu agjërimin tuaj kur keni me pa agjërimin e tyre. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, yaqra'una al-Qur'an, e lexojnë Kur'anin la yujawizu hanajirahum, transmetim të laqihim, e lexojnë Kur'anin po nuk ju kalon për te fytit. Deri këtu. Shkon te çfarë i bën kjo deri këtu? Shkon zemër. Nuk ka pik ndikimi në atë. Për Ti shembull- thua ky është banor i xhenetit, aty Kur'ani nuk i ndikon o vëlla. Po çfarë do të thonë? Të kishin qenë bash hakikat musliman nuk kishin thonë o burra, ka dalë për kjo është i përgëzuar me xhenet. Nuk ka shansa kimi me pas shkruajt atleta. Po. Ndalemi këto mos ta malltretojmë ujë Ta mirë. analizojmë, ta shohim ku është Po. problemi. Ja, Thua krye fort kena me vra, ujë s'ka mi dhon. kena me e vra dhe në formën më të shëmtuar. Kështu që këta kur ka thash kthehemi te hadithi Po. pejgamberi sa më thot Kur'ani nuk te i kalon fytat e tyne deri aty. Nuk shen ndikim të Kur'anit në jetën e tyne. Kështu që këta njerëz kur kanë ardhur tash janë përballë një sahabiu prej 10 përgëzuarve me xhenet, kritika që i kanë ndaj tij janë çfarë? Janë minimale. Janë qesharake. Qesharake. Plus asaj, para mendoj, këta vinë pas rënjes së 2 perandorive të ndaj. A kanë mendu ndonjëherë arabët përpara kësaj me u rebelu kundër perandorit bizantin ose perandorit persian? Asnjëherë. Ata asnjëherë nuk kanë mbledh xhamat me thonë hajne shkojmë dhe rebelohemi dhe flasmi për paknacit tona. Kush para mendu të arabët ne me shku të mbreti jon? Asnjëherë. Po tash ka ardhur Islami, jo se ne i shprehim paknacit. Po këto kanë te i kalu kufinin, kanë thonë i shprehim paknacit në mënyrë të rebelimit dhe daljes kundër sistemit, do me thonë daljes kundër shtetit. Pas 20 disa ditë, Dy. Muawije dërgon ushtri. Se Muawije U nuk e kon i din, fort në Damask. po, nuk e din urdhrin e Othmanit që Që mos me pas luft. po. Trazira ka me pat Medine, po nëse ka viktim, vetëm një ka me kanë. Unë. Kështu që Muawije dërgon ushtri të madhe për me liru shlirimin, me rrethakimin e shtëpisë së Othmanit. Sa vjen lajmi te këta që janë në Medinë, që Muawije ka dërguar ushtri, sulmojnë. Edhe Brigacauka janë e kavarisht. gjejnë Othmanin shtëpinë e tij. Si ndodh Atë kjo? ditë Othmani e sheh në ëndër pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekrin edhe Uthmani, radhiyallahu ta'ala. Ebu Bekrin dhe Omerin. M'fal që po ndërprej. Othmani pozita e familja e Othmanit momentale. Vetëm gruaja e tij ka qenë. S'ka pas fëmijë tjetër. Jo, në atë kohë Othmani në shtëpinë e tij
disa ditë e kanë mbrojt disa pisave. Abdullah ibn Zuberi, Haseni dhe Huseni dhe disa të tjerë kanë qëndru përreth shtëpisë së tij. Mbas disa ditëve Uthmani i ka ndalu. Ka thonë secili le shkon shtëpinë e tij. Lem një vetë. Se është friksu mos vritet ndonjë prej tyne. E qartë. Kështu që përreth atij ka mbet vetëm bashortja e tij. Atë ditë Uthman ibn Affani radhiyallahu ta'ala e shef në ëndër pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai thot e shef Abu Bekrin dhe Omerin. E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam thot hajde te ne, bani iftar te ne. Allahu akbar. E Uthman ibn Affani gdhin në mëngjes i agjërushëm. Edhe atë ditë disa prej këtyre rebelëve hinë shtëpinë e tij, është transmetuar që Uthmani ka qenë duke lexuar Kur'an. Dhe ka thonë Uthmani mes meje dhe teje është libri i Allahut. Si merr guxim Allah me vrani burr. Mbi 80 vjet i kanë. Ne kujna tu fol për një djalosh 42 vjet. O thoni atëre kon mbi 80 vjeç. Po, burr plak I mjek moshum. me bardh, po. Subhanallah. Këtë jam të paraftiru si një djalë i ri. Jo, jeri shtym në moshë valla. Subhanallah. Gjunaj plak. Po, para mendoj. La ilaha illallah. E ti e tu fol për një njerëz shtyr në moshë. Po mos zgaboj 80 vjet, po i shtyr në moshë. Ishte i mosh. Ai thot mes meje dhe te është libri i Allahut. Edhe ai del. Si me thënë e kap ajo ai autoriteti i Kur'anit e largohet. Kush del? Një prej këtyre rebelëve. Havarigji. Po. Pastaj hyn 2 a 3. Edhe nxjerrin shpatat, edhe gruaja e Uthmanit sikur nxiton me mbrojt Uthmanin, edhe njëri ja pret gishtat. Subhanallah. Grues. Gruas. Me siguri edhe Po. më shumë. E pastaj njëri vjen dhe e pret në gjoks ose në bark Uthmani kështu në fond horizontale. Edhe derdhet gjaku i Uthmanit mbi librin e Allahut te barek vëtale. Kështu e vrasin Uthmanin radhiyallahu ta'ala. Mirë po ajo çka është e vërtetuar është se vrasës i tij, identifikimi i njënit është gati se gjë e pamundshme. Për shkak se duket se në komplot kanë marrë pjesë shumë njerëz që mos thuhet filani e ka vrarë. Qartë. Do me thonë kur të Do me thonë ngritish, thuhet muslim, sipas tyre musliman. po, kur të ngritish akuz, të ngritish akuz ndaj një grupi të madh njerëz. Madje është transmetuar që mbasi e kanë vrarë, e kanë bërë shtëpinë e tij kështu. Kanë vjedhe, kanë plaçkite. Shtëpinë e halifes musliman, e kupton. Është transmetuar që gishtat e gruas së tij dikush i ka dërguar Muavijes në Sham për ta nxit Muawijen në të ardhmen që do me thonë këta njerëz meritojnë ma të keq, e kupton. Kështu që vrasja e Uthman ibn Affanit në historinë islame simbolizon një kthes, Tragjedi e madhe. është një fitne e cila ka lënë gjurmë të mëdha në të ardhmen. Por ama, urtësia e Uthmanit që menaxhimin e dëmit ta minimalizon tregon që ka qenë i bindur në thënjet e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Po u bi shahid, mirë po pas një sprove të rëndë. E kjo sprov ka qenë sprove e rëndë për banorët e Medinës. Këtu kanë akon të u bo, gjakderi dhe madhe në Medinë, po s'ka Po, leju. s'ka leju, Uthmani Shkoni na për shtëpia, lërni në bet. Asnjëri prej sahabëve të ndej nuk e ka leju. Talha ibn Ubaydillah, Zubair ibn al-Awwam, Aliu. Aliu, ai tjetri, gjithë prezent. Ai thotë ja, mos lëviz. Asnjëri mos lëvizë. Asnjëri shpatën mos më nxjerr. Para mendoj, khalife i cili ka shteti i shtrihet në 3 kontinent, asnjëri mos lëvizë. Po te kjo duhet më ndal te diçka. Ajo është se sidomos sot, plot prej trive ton lexojnë pjesë të teksteve të Kur'anit ose të Sunnetit. Edhe duket se ka zbuluar, e kupton një kontinent të ri. Kur e shet tim pas analizës se ky as nuk e ka kuptuar tekstin, as nuk e ka kuptuar qëllimin pse është thënë teksti, qoftë Kur'an ose në Sunnet. Edhe mbi të kanë ndërtu një lloj besimi ose bindje krejtësisht gabuar. Këta njerëz thash nuk kanë fol fillimisht rena. Këta gjithë këtë rebelim e kanë ndërtu në fakte të vërteta. Kështu prej larg, minimum prej largu duket se është ka lloj vërtetësie. Po. Munafikt njëjtë kur kanë fol në kohën e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Para mendoj kështu. Në betejën e Hendekut, pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam përgëzon për çfarë? Përgëzon për çlirimin e Persis, edhe Yemenit, edhe Kutsit, edhe Stambollit. Po në Hendek, në historinë islame dim një gjë. Hendeku ka qenë një ndër periudhat më me krizë në Medinë. Ekonomikisht katastrofë.
në aspekt sigurie, katastrofë. Në aspekt të grumbullimit të armiqve, kundër pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, katastrofë. 10.000 ushtar janë përpara hendekut. E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam e merr kazmën edhe punon. E hap atë hendekun, e thot Allahu Ekber. Mi janë dhënë çelësat e Shamit. Jam tu i pa pallatet e Shamit. Munafik çfarë kanë thënë? Shka ashtu thonë. Kjo është na premtu neve çelësat e pushtetit të Shamit edhe të Persis, ndërsa ne nuk mund dalim në banjo për të kryer nevojën nga Afrika. Ky munafik a ka thonë krejtësisht rren ka fol? Ja, nuk ka fol rren. Gjendja faktike ka qenë që sahabet kanë pat frikë lëvizin vet brenda Medinës për shkak të frikës madhe. A e kupton? Mbi këtë rren këto munafik kanë ndërtu gjithë propagandën e tyre. Në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e njëjta ka ndodhur me këto rebelet. Mbi disa fjalë të cilat shikim parë duken se janë të vërteta, kanë ndërtu një propagandë e cila do të lë gjurmë në gjithë rrjedhat e historisë islame më vonë. Kështu që vrasja e Uthman ibn Affanit është quajtur el fitne. Fitne janë mënyrë të shquar. Fitneja kur thuhet tek selefi, tek dietarët e parë kanë për qëllim çfarë? Vrasjen e Uthmanit. Për shkak se tekstet për këto lloj fitnesh, kur jemi tu folne, ok, tamam, Uthmani ka qenë hak apo ata kanë qenë hak? Jo, Uthmani ka qenë hak 100%. Në momentin kur e ka përgëzu pejgamberi me xhenet, u sos muhabetin haku ka. Ne kemi tekste ku Uthmani është caktu, është cilësuar si njeriu në hak në këto fitne. Xhavarish kundër banditi e Egjiptit. Po xhavarish kundër Uthmanit kanë qenë batil, xhavarish kundër Aliut kanë qenë batil. Fitne që kanë ndodhur mes dy grupeve të sahabeve, themin përgjithësi tekstet aludojnë që Aliu ka qenë hak. A e kupton? Megjithatë pjesa e tretë, ka që e përmenda në fund, themi që nuk ban se cili të futet në ta. Pse? Po. Jo se në historinë tonë ne fshehim gjëra. Absolutisht. Ja, historinë tonë jo se fshehim gjëra, përkundrazi, nëse i merr ti librat e historisë tonë, do t'i shet të mbushta me rivajete të ndryshme, madje me rivajete të rrënjshme. At-Taberi. Pse Imam At-Taberi në librin e tij ka përmend rivajete të rrënjshme që kanë të bëjnë për fitnet mes sahabeve? Shumë e thjeshtë është, se historia jo nuk fsheh kur gjë. Hiç kur gjë. Përmend qëndrimin ton dhe qëndrimin e kundërshtarit. Dhe kjo është prej drejtësisë. Kjo e para. E dyta, historia jon nuk fsheh. Megjithatë, këto lloj të librave janë libra të cilat bazohen në narrativa gojore, në transmetim gojor. Aliu e ka marrë prej suna prej Aliut, prej atij tjetër. E thot, është një rregull te dietarët e hadithit, men esned e faqad e hal. Ai i cili e tregon zinxhirin e transmetimit është ekpi përgjithësisë. Unë tregoj prej kujt e kam marr. Ti tash gjyko se ky transmetues është i besueshëm apo është renacak, a është autentik apo nuk është autentik. Që do me thonë këto libra nuk janë për gjithë njerëzit. Për këtë shkak kur kthehemi në librat e besimit tonë, të akides që quajnë, për shembull Tahawi. E ka përmendur Imam Tahawi që ne distancohemi ose nuk futemi në atë që ka ndodhur me sahabeve. Pse? Për shkak se akidja është për çdo kë. Fëmijë, burr, grua, i ri, plak, dietar, xahil, besimi është për secilin, apo? Po studimi i këtyre librave. Studimi i këtyre librave është vetëm për ekspertët, jo për çdo kë. Kurse prej akides është, ja, unë fillimisht thom, jo Allah, unë nuk di, pse unë ta vendos vitin tem në pozitë ku unë do të gjykoj kundër sahabeve. Do me thonë, ti marr unë këto tekste, ti shoshiti, ti filtroj, ti analizoj, filani qenë ka gabim, Allah. Edhe unë filloj dal nga dal kultivoj ndjenja kundër ose pro dikujt. Ja, akidja është për secilin, i themi, jo. Ai që nuk është ekspert, nuk hyn ti lexojnë këto gjëra. Njëjtë sikurse në shkenca të tjera. A i themi një njeriu i cili merret që atje me do barna, do kullosa, jo ti je ekspert i farmacisë. Merre dhe lexo, jo nuk i themi. Ti lexon sipas nivelit tënd. Njëjta është edhe këtu në histori. Në histori ne nuk i përmendim detajet me sahabeve për çdo kë. Ama trajtimi i këtyre rebelëve dhe xhavarixhve ndaj Uthmanit dhe trajtimi i xhavarixhve ndaj Aliut, unë mendoj se janë tema të cilat duhet. Prandaj edhe komunicukit, sepse dikush mund të më thonë çka ka dobi me fol për vrasjen e Uthmanit. Jo, ka dobi.
Ka edhe ata shumë ka dobi. Elhamdulillah që 1 orë diçka jina tu fole dhe shumë ka dobi prej kësaj historie. Prej kësaj fillimisht duhet përfitojmë unë edhe ti. Absolutisht. Mirë, po duhet përfitojnë edhe 3 tonë të cilët mos kanë ngutën. prirje për të pasu dinin Allahut. O vlla, Allahu të ka nderuar ty me çfarë? Me udhëzim. Më falë që përmendje, ati doket se thove që kjo është shumë kurth e vërtet, po, gjykimi sen, këtë e vërtet i Po. doket. E pa ta dëgju, Hoxh Bedrilikën me një ders, dhe më thonë, folke për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Fillim propaganda kundër pejgamberit ka qenë me gënjeshtër. Ai është poet, ai është i të shmendur, ai është magjistar, mirë po kur vishin ato arabt prej këtë tokave në haxhin e asaj kohë, në vizitë Mekës, shkojshin vizitojshin Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe kështu që nuk është e vërtetë, jeni të bëj propagandë. Derisa erdhi një këshilltar plak, si duket iblisja, ku dikush, se më kujtohet dersi, edhe u tha, ndaloni propagandën. Se s'po shkon kjo në popull. Nisni me fol me vërtetësira. Për shembull, keni me thonë, kjo është e nda babën prej djalit, që është e vërtet. Vllahun prej vllait, është e vërtet. Mirë po, ato nuk janë të uda, nuk ato bo fitnë pejgamberit. Për pare, po për la ilaha illallah, i të marrë vesh. Njerëse që kjo vërtetësia e pjesërishme i josh të rrit. Bile ka përmend plot pi ulemave që shumica atyre që kanë qenë me rebelet kanë qenë të ri. Andaj dikush thotë, po ku ishin sahabët e mëdhej? Sahabët e mëdhej të bindun ndaj prijesit të tyre, mos e qiç patën pi kallupi. Kjo është, po kjo aqon katastrofën e vrasjes së Othmanit? Po ne jemi të bindur që vrasja e Othmanit është dëmi më i vogël në gjithë këtë çka ka mund ndodhe. Ka mund ndodhe shumë më e madhe. Të vritet Othmani dhe Aliu dhe Talha dhe Zuberi dhe gratë e sahabëve dhe shumë për njerëzve të mëdhenj. Hoxh, pas vdekjes, pas vrasjes Othmanit, zhndodh. Shkurtimisht se kena në podcastin tjetër kena me fol. Atëherë kështu, Othmani është vrarë në vitin 35 Hijretit. Mes 35-s dhe 40-s deri tek vrasja e Aliut ka ndodhur shumë sende. Gjëja më e madhe është evoluimi i këtyre rebelëve në atë që ne sot e njohim si havarisht klasik. Këto a kthehen, çka bëjnë masi e vrasin? Këto kuptohet Medina, ato ditë. Medina jo, ditët e para do me thonë ata kanë bë shtypje të madhe ndaj Aliut që ai të bëhet halife. Se ne tham që Abdullah ibn Sebe, çfarë fliste? Fitnexhia. Po që ai që meriton të jetë halife është kush? Aliu. Shtypja para mendoj u bë aq e madhe përpara se të varroset Othmani vëlla. E vrajtën? Ato sa e kanë vrarë? Shkojmë te Aliu, ky është halife. Aliu. E tash sikur kjo për atë i cili është pi jashtë, thot, Aliu pas ka qenë pjesë e këtij mambi. Po dhe? A e kupton? E Aliu thot, kur dëgjova se e kanë vrarë Uthmanin, tash akli më doli mendja. Do me thonë, u çmet, e kanë vrarë Uthman. Me të vërtet to kanë mri deri në këtë drejtë me e vrarë Uthmanin radhiyallahu anhu. Kështu që Aliu nuk ka pranuar me u bë halife me ju dhon beja. Është varros Uthmani edhe kur kanë ardhur disa prej sahabeve i kanë thënë Aliut o vëlla, nuk ka njeri i cili meriton me u bë halife për posteje, ka thonë unë bëhem halife po në xhami, jo me këto. A e kupton? Me juve. Jo me këto. Jo me këto havarisht. Rebelët, po në mesin e rebelëve tash kush vjen dhe i bën shtypje Aliut janë edhe kush? Disa pi sahabeve. Po është edhe njerëz të mirë. Po njerëz të mirë, se thon, po su bën ti halife, valla këto e marrin çështjen dorë. Po da. Edhe Aliu sikur e sheh që më mirë po bona unë se këto po bën. Në plot prej transmetimeve Aliu radhiyallahu ta'ala anhu bonte dua Allahu që Allah ne distancohemi nga gjaku i Othmanit. Edhe nga kjo që ne e bëjmë domethënë për të bënë halife, se sikur e sheh dikush pjash, kjo e gjitha është bë për të bë ky halife, e kupton? Mirë, po historia do të dëshmojë të kundërtën. Këta njerëz, au dënu dikush au Muawiya do të shtyp që këto të dënon minjerë. Mirë, po Aliu radhiyallahu ta'ala anhu do thotë që ne nuk kemi mekanizma, shteti nuk e ka nuk ushtron
autoritetin që e ka pat. E po, më falë që më ndërprej, mbetëm pa shpjegu shikuz, Muavija, çka ndodh Muavija? Niset Jo, më ushtri. ushtria kur dëgjon që është vrarë Uthmani kthehet. Pa. Apo Muavija nuk ndalet. Muavija do me thonë, kjo do të ndodh mes brenda këtyre 4-5 viteve disa fitne. Fitnja do të kulminon me betejën e El Gjemel, që njihet si betejë e Devës dhe Sifinit, këto dy beteja. Dhe pas tyne betejave do të kemi këtë deg të xhavarixhve, se këto xhavarixh do të jenë në ushtrinë e kujt? Aliut. Këto janë në ushtrinë e Aliut. Po tamam, pika dolën këto kundër Aliut. Se ai i cili do t'i asgjësoj xhavarixht do të jetë kush? Aliu. Po pika dolën këto kundër. Ato do të thonë që ti gjikove burrat në çështje në të cilat ka gjykim të Allahut. Kështu që edhe ti e Muavija jeni qafira. E kupton? Kështu që ata do të dalin kundër Aliut radhiyallahu ta'ala, kundër Muavijës dhe kundër sahabeve tjerë. Dhe Aliu do t'i luftojnë disa pi betejave, por ama pas një komploti i cili do zgjatet një periudhë, dhe këtë komplot për rasjen e 3 personaliteteve të mëdha të dy anëve. Muawiya ibn Abi Sufjan, Amr ibn al-As në Egjipt, Muawiya në Sham, Amr ibn al-As në Egjipt, edhe Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala në Kufe. Për shkak se krye qyteti me shtypjen e këtyre nga Medinja do të del ku? Do të del në Kufe. Se këto janë njerëzit e Kufes. E kupton? Xhamarisht. Po, kështu që këto do të del krye qyteti në Kufe dhe ata do të merren vesh që të vriten këto 3 persona të njëjtën natë, në sabahun e mduket se 17 Ramazan ose 18 Ramazan të vitit 40. Kështu që ai i cili do ta bën atentatin ndaj Muawijes, do ta plagos Muawijen, mirë po nuk do të mund ta vrasë. Ai që do ta bën atentatin ndaj Amr ibn Asit, Amr ibn Asi do të jetë i smut atë ditë për dalë imam, për shkak se guvernatorët ose halifet në atë kohë, ato kanë dalë imama në xhami namaz sabah, sot u xhallart nuk dalin namaz sabah. Imam i xhamis den sabah, e kupton? Atë halifja ka dalë. Amr ibn Asi nuk del, ka qenë i smut, ka dërgu një i cili ka emrin Kharije, radhiyallahu ta'ala, e Kharije del edhe ky xhavarixhi e vret. Pastaj një i cili emrin e ka Abdurrahman ibn Muljim. A e ke dëgju këtë? Jo, më të rregu drejta. A ban me të kallëzu pak. Po, më të shko. Abdurrahman ibn Muljim, historia e këtij është interesant. Ky njeri e ka pranu Islamin, edhe ka bo hijret në Medinë në kohën e Omerit, ndukut. Omeri radhiyallahu ta'ala anhu në kohën e tij e çon Abdurrahman ibn Muljim në Egjipt. E i thot Amr ibn Asit, i cili ka qenë guvernator i Egjiptit, po të dërgoj një burr, gjivlen sa 1000 burra. Bani ati shpin afër xhamis se ky është lexuesi i mirë i Kur'anit, edhe le t'i mëson njerëzit Kur'an. Tash Omeri e lëvdon Abdurrahman ibn Muljim. Tamam. Por kjo lëvdat nuk është e përhershme. Omeri ka gjykuar nga ajo që ka patë Abdurrahman. Tamam. Omeri ka vdek, Abdurrahman ibn Muljim e ka pat fasadat që e ka pat. Dhe kjo është nga njerëzit më të glorifikuar të xhavarixht. Madje nuk ka njerë më të mirë fytyrën e tokës për xhavarixht e vjetër se sa Abdurrahman ibn Muljim. Nuk ka. Ndërsa te shiat, ky është njeriu më i keq që ekziston. Për shkak se ka vrarë Aliun. Abdurrahman ibn Muljim ka lexuar shumë Kur'an. Po thuhet shkaku pse ka pranu të hyjë në komplotin e vrasjes së Aliut, ka qenë dashuria. Ka qenë romantik. Hopa. Është dashuru me një kharijije harurije, me një grua e cila ka pat ideologji xhavarixhesh. Edhe e ka lyp për grua. E ajo i ka kurzu që për mehr me mapru kokën e Aliut. Subhanallah. Ibn Muljim vetëm se ka pat kësi ideja, se ai ka qenë me xhamatin e Egjiptit. A e kupton? Për atë thash, këto 5 vjetët janë evolucion në këtë ideologji. Edhe kjo do të kulminon me vrasjen e Aliut nga ana Abdurrahman ibn Muljim dhe daljen e xhavarixhëve kundër Aliut në luftë bashkë. Kështu që do të vrasin gra e fëmijë, si kanë bërë xhavarixhët për gjatë historisë. Ibn Muljim shkon dhe e vret Aliun.
dy kolegët e tij dështojnë, vritet Aliu dhe e zon Ibn Muljim gjallë. Thot Ibn Muljim, mi prit një kit pjesë, po mos ma prit një gjuhë, se me te e përmendi Allah. E ti e mendon, para mendoj takina që këtu. Si me përmend Allah, shka jetu folti. Ti ke vra njerin më të mirë që ka egzistu në atë ko. Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu ta'ala. Dhe po thu, mo ma prit gjuhën, Që ta përmeni Allah, të bëjt dhikër. që Ti të pa me dhikri. A e kupton, që të tregon që devijimi vjen petkun e fetaris për njerëzit cilët nuk e din metodologjinë e librit Allahut, e as kuptimin e librit Allahut si e kanë kuptu Aliu dhe tjerët pi sahabeve. Shu që jo çdo herë më i mirë është ai i cili e shtrëngon. Jo çdo herë më mubarek, më takva, më i devotshëm, më i kuedi, është ai i cili i shtrëngon çështjet. Xhavarishtë për shtrëngu këtë një të parët. Ama realiteti ka qenë që ata janë eshka khalqillah, njerëzit më të privuar nga rahmeti Allahut. Njerëzit më të dështuar kuptimin e dinit Allahut te barekutaala. Shu që Ibn Muljim e vret Aliun dhe më pas fitnia e tyre do të quhet për një periudhë. Allah që përbleft, Amin. po ani mirë që e kallëzove si para lajmërim, në podcastin e ardhshëm, inshallah taala, me Allahun përpara, kena me fol temën vrasja e Aliut. Bi'idhnillah taala. Prej në fillim, kush është Aliu, çish është Aliu, ashtu mirë sot që e ki shpjegu për Othmanin, vallah jam shumë i kënaqur, sigur me lexuar një libër. Libra s'po lexoj na barem, po thini mi sa vjen podcast, është po kënaqsh, na dhe unë edhe ti, si tregues, po edhe shikues inshallah, uta. Kështu që Allah të shpërbleft, Amin edhe ju Allah. Allah të forcoft. Na bani Allah për se zgjatëm. Jo vëllu, kënaqen. Thash në cozën këtë bateria veç kallxoj këtë histori. Allah të rujtë, shifimi podcastin e ardhshëm, mos harrosh ai, të lutem. Për neve, për shikues. Bi'idhnillah. Vrasja e Aliut radhiyallahu anhu. Shikues të nderuar, ky pra ishte podcasti i ardhshëm. Shifemi javën e ardhshme. Selam aleikum.